Ky emision mundësohet nga Golden Palace, Boutique Chic, Salon Beautiful Lily, Max Moda. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në puntatën e sotme të Star Trend. Në rubrikën 25 pyetje në Star Trend do të jetë aktori i humorit më i shquar i momentit Albano Boldo. Ta ndjekim. Mirë se erdha në Shkodër. Mirë se i gjetha. Çfarë të thonë në Shkodër? Makina që erdha. Çfarë do të thotë? Përveç makinës, dua të di. Po ja, u bë sebeb ky sokak lounge, ky lokal i gjuaj kështu po organizon stand-up komedi për herë të parë dhe i ftuan mua. Edhe ndihem shumë i vlerësuar që jam i pari që do bëj stand-up në Shkodër në këtë sens. Edhe ne ndihemi shumë të vlerësuar. Dua të di, emri ynë ti për këtë listë ti është? Nuk ke. Situata më si gleqme në skejmë? Nuk kam. Po do t'a kesh një? S'kam. Asë një situatë s'kejmë? Më radhë jam s'kejmë të zonë ku di gjumë. Gatimi preferuar shqiptarë? Gatë, gjë që bënë mamaja, në më në interesu. Betë mos në lej pa bukë. Cila është gjëja më shudiqme që t'i ledzuar për vete në internet? Kam qenë një duke pirë kafe me motrën, në i lokal që e ashtë Tirane dhe në që nëzirë dhe portalë, që të mbullet bjondja misterioze që i ka rëmbjër zemën në Albano. Shro për motrën, i qa me motrën t'i në duke pirë kafe. Një talent të fshehur, ke? Kam. Për shambu? Zizi ta them kështë për shtachme, për televizion, po... Në thëmë, kështë... Po fjetë një femë në mogu, zë vetëm gjithë ka kaluar eksperiencë në jetës. Cila është ajo pyetje që ta bëjnë shpesh, por nuk do ta dëgjosh ma? Se i preve flokët. Që ke ka marrë borxë atyre, e blogarit që kam preve flokët. Do të trapi. Momente me i vështirë në karrierën të ndë? Me një me vështirë karrierën time ka qenë kur rrashë depresione dhe fillova mjekohesha, kurohesha për depresione. Në zidilja në skene dhe detyrojsh atë performoja një soj pavarësisht se isha i sëmurë dhe nuk mundesh atë... Batuta që të karakterizon? Nuk me ndoj se më karakterizon një batute vetëme. Qëfar do të thotë për ty fama? Qa do të për mua fama? Asgjë, bezdi. Përshkruaj e vetën me tre emoji. Është ajo Winky këshu, Patëllxhania e Gjuha. Qëfar bën Albano kur është i mërzitur? Unë jam këshu constantly, dhe më të vazhdimisht i mërzitur. Gjithë i më romantik që ti bërë. Êshtë romantik Albano? Asë pak? Me shumë gjelos ti apo partnerë, jo? Cila partnerë? Po njërë nga to. Qëfar do të ndryshoje nëse do t'jepe mundësia të rikëthesh në kohë? Varet sa mbrapa, e ke fjallë. Po shumë mbrapa. Kështë do kështë mbrapa, mbrapa fare. 10 vite mbrapa. 10 vite s'kam që ndryshoj se mirë isha po. Po të kështë mbrapa, mbrapa, kështë që në gjenet, si ku kam qenë brënda babajt, do preferoja të dilja feme. Taktika jote për të bërë për vete goza, cila është? Nga tre kopa? S'ke taktik? Të vinë vetë mbrapa? Relativisht, po. Personajë ju të preferuar nga atot që ke luajtur? Kam një përderurë, një gjithë një stojë. Na improvizo di shka, pra? Po një mjetë 500 euro, ha. Arti, falas, nuk është artë. Personi i fundi që ke telefonuar, duhet nga të regosh. Personi i fundi që kam telefonuar? Këtë gjo. Këtë zdo të lokalit, që parë, për edhe i morin të iratë. I ta është a gardë për shpalatit, po. Ku dhe i kalosh pushimet dhe me ka? Kjetë pushimet? Pushimet e funditit. Unë jam në punë dherë 31 vjetorë. Të këta një vornës. Po më pas? Kemi pushim. Më pas, jam prapë punë, datë në tre. Frika jote me e madha, Albano?
frika ime më madhe është do vdesim edhe do thonë që e më ma si ku qa bërje. Pavarë që do kemë punuar 50 ose 60 vjetë dherë në atë pikë. Falas për publikun. Më të falas kuptimin që paguan njëri dhe këtë shokin televizori, ose punu me falas. Paguem gogja mirë. Këshilla më mirë që do jetë je vetës në moshën 15 vjeqare. Vë gjithë më prezervativ. Vendit i preferuar ku do të rrish vetëm? Banja, sigurisht. Shku. Që të dri me shokët në banjë, kur vete në banjë, te marini ku me mua, më dimoni. Sa po të shëjon kjo intervjis, nga 1-10? Nga 1-10, atë minus 6. Faleminderit. Koktejli që të personalizon më së mirë? Nuk pi alkohol, u bëra disa vite që kam nërë alkoholin, edhe jam dhe një fushat personal që kam marrë kështu që kundër adikcioneve, kundër alkoholit, kundër alkoholit kryesisht. Cili nga aktorët është më i mbi vlerësuar, si pas teja? Ku? Në botë apo në Shqipëri? Në Shqipëri. Nuk takon mua do të temë. Po i më pak i vlerësuarin? Asë si takon mua do të temë. Një i mërë personaj publik që nuk do doje të interpretoje kur në skenë? Unë, gjithë. Tuaje tre herë shprej, janë kupa me kapak, kupa pa kapak. Ta them gjashtë njëherë pa ngatur. Kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak. Domë. Çfarë pret nga 2022-shi? Inshallah ikën Covidi kaq. Nga bota, shpëtoj njerëzit. Një urim për të gjithë shqiptarët për vitin 2022. Ju uroj me shpirt me asoj vinë mend dhe kokë më japin gjithmonë nga 50.000 lekë. Faleminderit që isha pjesë të tërë. Faleminderit. Ky emision mundësohet nga Golden Palace, Butik Chic, Salon Beautiful Lily, Max Moda.